Në progres raportin prej 81 faqesh për Shqipërinë, Komisioni Evropian vlerëson se vendi ynë në përgjithësi ka shënuar përparim të qëndrueshëm në përmbushjen e 5 prioriteteve kyçe që do t'i mundësonin çeljen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Megjithatë, institucioni Evropian kërkon implementim të ligjit dhe reformave dhe rezultate konkrete nga Shqipëria në disa fusha. KE-ni vlerësimin me kriterin politik, duke nënvizuar se gjatë zgjedhjeve të qershorit 2015 nuk pati incidente me përmasa madhore, ndonse ka dyshime mbi paanshmërinë dhe profesionalizmin e organeve zgjedhore. Në parlament nevojitet një dialog më i përparuar me opozitën, teksa po ndërmerren hapat e parë për miratimin e ligjit të dekriminalizimit. Por prioritetin kyç, drejtësinë, Komisioni Evropian çmon se sistemi gjyqësor është ende në fazë të hershme përgatitore. Ai ka mangësi thelbësore me pavarësinë dhe përgjegjshmërinë e gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe ka parregullsi në zbatimin e vendimeve bashkëpunimit ndërinstitucional si dhe në administrim. Pavarësia e sistemit gjyqësor është e sankcionuar në kushtetut, megjithatë në praktikë ajo është e rrezikuar nga mënyra teje të politizuara, ku gjëja më shqetësuese është emërimi i gjyqtarëve në gjykatën e lartë dhe në atë kushtetuese. Përpos kësaj, pavarësia e gjyqtarëve është e limituar dhe përzgjedhja e tyre për çështjet e caktuara ka dyshime manipulimi. Për kriterin e luftës ndaj korrupsionit vlerësohet se Shqipëria ka bërë hapa para, por numri i hetimeve, ndjekjeve dhe i dënimeve në rastet e korrupsionit mbetet i kufizuar. Deri më tani çështjet hetimore që po merren me investigimin e korrupsionit në rangun e zyrtarëve të lartë të shtetit janë shumë të pakta. Shqipëria duhet të demonstrojë progres të mëtejshëm në këtë fushë dhe të mbështesë hetimet e Inspektoratit të Lartë për deklarimin e pasurive dhe parandalimin e konflikteve të interesit. Sa i përket të luftës ndaj krimit të organizuar, theksohet se ka një farë progresi. Vlerësohen veprimet e policisë në goditjen e krimit të organizuar, veçanërisht ndaj trafikut të drogës, por Shqipëria mbetet vend origjine për trafikun e qenieve njerëzore, i cili shënon një rritje të lehtë krahasuar me të kaluarën. Bashkëpunimi mes prokurorisë dhe policisë mbetet për t'u përmirësuar. Shqipëria është prekur nga fenomeni i luftëtarëve të huaj terroristë dhe radikalizmit dhe fenomeni ka nevojë për një qasje të veçantë nga ana e komunitetit të inteligjencës. Sipas progres raportit, Shqipëria ka një përgatitje mesatarisht të mirë për reformën e administratën publike, por qeveria duhet në veçanti të demonstrojë transparencë dhe të kryejë rekrutime në bazë të meritokracisë. Shqipëria ka bërë disa përparime sa i përket zhvillimit të një tregu funksional në ekonomi. Një gjë e tillë ka ardhur si pasojë e përmirësimit të stabilitetit makroekonomik, por duhet të ulet borxhi publik, ndërsa papunësia vijon të mbetet në një nivel të lartë prej 17.5%. Kredite e këqija konsiderohen një problem serioz për ekonominë vendase.